Pas njoftimit se një pjesë e të zgjedhurve vendor kanë rreth $637.000 detyrim të prapambetur ndaj OSHE-s, kjo e fundit thotë se pas kontrollit të kontratave individuale të 385 drejtuesve të njësive të qeverisjes vendore rezultoi se 122 prej tyre janë debitor. OSHE thotë se këta drejtues vendor zotëronin 166 kontrata, çka do të thotë se disa prej tyre kanë më shumë se sa një kontratë debitore me kompaninë. Që nga dita e shtunë, thot operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike, është ndërprer energjia për 83 kontrata debitore, prej të cilave pas pagesës është rilidhur. Më pas, në 42 raste, OSHE thekson se gjithashtu për 83 kontrata të tjera janë nënshkruar akt marrëveshjet. Në arkat e OSHE-s janë arkëtuar 10 milion lekë të reja detyrime të mbartura nga kontratat individuale të drejtuesve të njësive vendore. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike paralajmëron gjithashtu se nëse të zgjedhurit vendor nuk do të shkryen detyrimet, OSHE-ja do t'i drejtohet Këshillit të Ministrave për marrjen e masave të mëtejshme deri në shkarkimin e këtyre drejtuesve të njësive vendore.